Përshëndetje miqë nga programi Familia 7, ky programi kësaj të shtunë është i fundit si radhitje për 2019-ën. Kemi sjellë tek ju të ftuar pafund që me thjeshtësi zemre kanë sjellë dëshmije të ndryshuese, momente nga jeta e tyre. Do t'i kem kujtimet e mia e shumë e shumë intervista në këtë studio dhe 2020-a. Jam e bindur se do të sjell më shumë të ftuar. Jemi në prag të mbylljes së këtij viti, me fitore apo dështime, me momente të bukura apo edhe jo të mira, ky vit po kalon duke sjell një tjetër vit. Ndajmë sonte me ju këtë mbyllje të këtij viti me një të ri, është pastor, shumë i ri në shërbes, por që sonte do të na jap një mesazh dhe do të këndoj këtu për ne sonte. Marcel Fyrajn, pastor i kishës Dritë për Kombet në Korçë. Mirë se erdhe Marcel. Mirë se dëgjoj Tanela. Është kënaqësi të kemi këtu. Dhe për mua është nder dhe kënaqësi të jem me ju në këtë televizion. Të falenderoj, ke bërë rrugë të gjatë nga Korça. Më thuaj pak, si po ndihesh këto ditë të fundit me që je në Tiranë? Do ta ndroje Korçën për Tiranën, se ne të Tiranës duam të vim në Korçë. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh ndërmjet Tiranës dhe Korçës. Kudo ndjet aroma e Krishtlindjes. Qyteti i Korçës është i zbukuruar me dritane mbarësi dhe qyteti i Tiranës, por nëse të shikosh të në zemrat e njerëzve, është ajo errësira e mëkatit. Edhe nëse në zemrat e njerëzve të ishte drita e vërtet Krishti, qyteti do dukej më bukur apo dhe kombin e Shqipërisë. Dhe lutja ime është që Krishti drita e vërtet do të shkëlqejë në zemrën e çdo shqiptari. Këtë vit. Po, gjithsesi atmosfera në Tiranë të pëlqen, flas për ta vizituar edhe si qytet. Apo ti nuk e trafton Korçën në asnjë rast? Në fakt Tirana është një qytet i bukur, por për shkak të se unë jam mësuar me qetësinë që Korça më fal. Për shkak të Tirana është e mbipopulluar dhe kam shumë njerëz, zhurma e saj më nuk më sjell çlodhje, kështu që Korçën nuk do ta ndrojë më. Prandaj edhe ne tjetër. Të Tiranës vi me vrap në Korçën, na pëlqen. Si ka qenë ky vit që kaloi? Nëse gjitha gjërat që ke kaluar këtë vit do t'i vendosja në një peshore, ku anon peshorja jote? Ky vit që lan pas ka qenë një vit i vështirë për mua. Shkak sepse un kam humbur një nga personat më të dashur të zemrës time, mamën time. Edhe humbja e saj nuk ishte lehtë për mua. Por çka besoj në zemrën time është nga një anë ne kemi dështimet tona, kemi frikra tona, kemi dobësi tona, por në anën tjetër, përshorës në kemi mirësinë e Perëndis, kemi dashurinë e ti, hirën e ti, favorin e ti të pameritoar. Dhe le të imaginojmë se sa pesh të madhe kishin mëkatet e gjithë botës kuran mbi Jezusin, por megjithatë në atë vend dashuria dhe mirësia e Perëndis triumfuan dhe fituan. Dhe unë besoj në zemrën time që mirësia e Perëndis përshon më tepër se çdo lloj situate që ne kalojmë. Edhe unë doja noja tek mirësia e Perëndis. Tek mirësia, edhe unë vërtet uroj që ti të kesh gjëra të mira pas asaj që ke kaluar në vazhdim dhe jam e sigurt për këtë që Zoti do t'i jap plot bekime në vazhdim. Do doja që të flisnim pak, je shumë i ri në shërbes si pastor, megjithatë kur ti je gati për atë thirrje, kjo s'ka të bëjë me moshën. Më trego pak fillimin e parë, ditën e parë si mban mend kur kur ke qenë pastor për herë të parë? Shërbesën e parë kam nisur në 3 tetor vitin 2012. Për mua ka qenë gëzim i madh sepse e ndija që sapo isha futur në thirrjen e Perëndis. Dhe e dija që në këtë thirrje nuk do isha vetë, por do të isha për krah me Jezusin. Të qenit pastor nuk është thjesht një punë, nuk është thjesht një dëshirë, por është një thirrje hyjnore që vjen nga Perëndia. Është misioni i vështirë. Ka vështirësit e saj, ti merresh me njerëz që kanë karakterit të ndryshme të cilët duhet t'i njohësh, duhet që t'i gdhendësh përmes fjalës së Zotit, t'i transformosh, t'i ndryshosh për të përndjekës të Jezusit. Por unë besoj në zemrën time në qoftë se ne shkojmë çdo ditë tek burimi i cili është Krishti dhe mbushim dhe ushqemi atje me forcë, do të triumfojmë për çdo situatë dhe situatat janë kalimtare, Enela. Por nëse ti shkon tek Jezusi, ke një marrëdhënie të gjallë me ta. Dashuria që ti e paje të bënd të triumfosh mbi çdo lloj lëndimi, çdo zhgënjimi, çdo lloj lodhje fizike që ti përjeton. Po si ka qenë ti jesh pastor, përveç se pastor, se në fakt më të kompletuar se sa ti unë nuk kam parë, je edhe pastor, drejtues i adhurimit, i bie dhe kitarës, më thonë ti je pakete plot, me gjitha opcionet brënda, më të rego pak, si a del për të gjitha? Qfarë eksperiencë është? Do më dhe nuk kam fjallë ta përshkruaj, sepse kur Perëndia të thret dhe ai të pajis me dhurata për t'ju shërbyer njerëzve. Unë kam nderin dhe privilegjin nga Perëndia që t'jem dhe bari edhe drejtoj adhurimin, edhe gjithashtu të krijoj edhe këngë.
Si do të acisoje këtë eksperiencë? Është bekim i madh, në fakt, kjo nuk është për shkak të meritës sepse të ne si njerëzve, por unë besoj që Perëndia i vendos këto dhurata tek ne. Tani do të më thuar si e gjen kohën për të gjitha. Si e del, vërtet? Nuk e di, Perëndia i jep urtësi që ti të kesh kohë për çdo gjë. Kam kohë për të lutur, kam kohë për të krijuar kënd, kam kohë për të marrë me grupin e adhurimit, kam kohë për të takuar njerëzit, për të kaluar kohë me ta, për të pyetur se çfarë po kalon, çfarë sfidash. Në ato momente, ka momente ndonjëherë në jetën time që mbetem dhe them Zot, po çfarë ti them këtij? Ky ka këtë situatë. Në ato momente, dëgjoj zërin e brendshëm të ëmbël të frymës që thotë, thuaj këtë fjalë. Dhe në momentet që filloj të flas, transformohem dhe njerëzit e shikojnë këtë gjë. Jezusi tha nuk do jeni ju që të flisni, por fryma ime do të flas përmjet jush. I mban mend dy momentet më kulminante, për shembull ditën e parë kur ti ke dalë për herë të parë si pastor në shërbes dhe ditën kur ti krijove këngën e parë të frymzuar për Zotin. Tani s'më kujtohet mirë kënga e parë që kam krijuar, por më kujtohet në momentin që unë mësova kitaren për të parë dhe mësova këngën e parë Hapmi ti Zot sytë e zemrës. Ka qenë bekim i madh për mua që e mësova dhe fillova ta këndoja. E tani e kuptoj që nuk është kjo këngë rastësisht që e mësova, por besoj që Perëndia po hapte qellin për mua dhe po bënte gati gjëra që unë si kisha njohur dhe si kisha parë ende. Edhe për të parë, nuk kam dalë, kur nisa shërbesën si pastor për para 7 viteve, nuk ishte era e parë që unë dilja në podium, por kanë qenë në moshën 18 vjeç, kur unë kam dalë për të parë në podium dhe kam predikuar mesajin Perëndia do të hapë një rrugë atje ku nuk ka rrugë për ty. Kjo ka qenë mesajin parë që më banë mëndë. Gjithashtu, ke bërë dhe një album, me sa di unë, me disa këngë? Albumin parë që unë kam bërë, ka qenë tek Radia Logos në Pogradec. Ka dhe albumin përfshin të 7-8 këngë. Për mua ishte gëzim i madh që ato, domethënë, që kisha krijuar për Perëndin, njerëzit do kishin mundësi të dëgjonin. Po, dhe je në përgatitje të një albumi të dytë, megjithëse më vonë do na këndosh një këngë që ti e ke krijuar vetë. Këtë vit Zoti më ka dhënë shumë këngë në fakt. E një nga ato këngë që dua të këndoj është Ai ka zbritur dhuratën time. Unë them që të dëgjojmë një këngë, le të krijojmë një atmosferë ndryshe dhe më pas rikthehemi sërish me Marcelin. Më të mirë, u jep të gjithë.
vahusin nuk me të jasë ndura për gjithë ka unë fast nga i rinjë të ka Dëgjuam Dhurata zbret nga Ati, kënga kënduar nga Marseli, shumë e bukur kënga Marsel, më trego pak kur je frymzuar për këtë këngë, krimi yt. Nëlla, kjo këngë ka lindur gjatë kohës që unë isha në shërbes dhe pa dhuroja Perëndin bashkë me grupin e adhurimit dhe njerëzit ishin të fokusuar tek adhurimi. Për një çast ndjeva shtytjen e frymës së Zotit në zemrën time, që më tha, ndaloj këngët që ke përgatitur dhe fillo të këndosh këto fjalë, dhe ai më dha fjalët. Aty lindi kënga po. E lash këngën që po këndoja, e mbarova dhe fillova të këndoja këtë këngë. Por në çast njerëzit ishin të habitur, por duke kuptuar mesazhin e këngës filluan të futen thellë të adhuronin Perëndin, sepse ndjeva në frymën time që njerëzit kanë nevojë për dhurata të ndryshme që Perëndia ju bën atyre në situata të ndryshme. Dhe kjo dhuratë mund të ishte përgjigje lutjes, mund të ishte personi i dur, një vend pune, ndonjëherë njerëzit ndjehen si të lënë pas dore, ndjen të lënë mënjan, por unë besoj në zemrën time që vëmendja e Atit është mbi fëmijët e tij. Edhe në kohë të ndryshme dhe në situata të ndryshme, ai ditë na gëzojnë përmes një dhurate të veçantë. Po, e vërtet. Flasim pak për atmosferën e ndrimit viteve. Ku ke menduar ta kalosh natën e vitit të ri? Nela, kjo është një pyetje në momentin që unë lexova preku emocionet e mia për shkak sepse nata e ndrimit viteve kalohet me miqt apo me familjarët ulur rreth tryezës, duke bërë gëzuar dhe duke i dhënë urime njëri tjetrit. Për shkak se unë kam humbur prindërit e mi që të dy, këtë radhë po mendoja tryeza ime është bosh, këtë radhë do të jenë vetë. Edhe po them drejtën, lotët më ranë nga sytë edhe. Por në ato momente zëri i brendshëm i Perëndisë e tha, dëgjoj, ti nuk je vetëm, unë jam me ty. E shtëpia jote nuk është bosh, është plot me praninë time. Ndaj unë dua të them, nëse ka njerëz që po më dëgjojnë që ndjen veten, Perëndia është përkrahas së tyre. Pastaj mund të zgjedhësh sigurisht prezenca e Perëndisë e mbush plot familjen tënde. Jam e sigurt që Perëndia do ta mbush në të vërtetë në realitet familjen tënde, por që edhe mund të zgjedhësh ta kalosh me miqtë apo me shokët e tu. Po mendoj ftoj bësh diçka ndryshe. Njerëz nga kisha ose po mendoj që të shkoj
diku jashtë tek tezet e mia. Po, shumë mirë, me të afërmit. Po. Kam dëgjuar një shprehje shumë e vërtetë. Ti je vetëm, nuk do thotë ti je i vetmuar, Marcel. Po. Kështu që, megjithatë, pavarësisht se ku ke zgjedhur ta kalosh natën e ndrimit viteve, çfarë a ke arritur të përmbushësh të gjitha ato objektivat e tua për gjatë këtij viti? Në çfarë do lloj aspekti të jetës? Pra si ka qenë ky bilanc për ty? Nëna, unë kam vendosur një qëllim vetes, që në momentin që Zoti më thirri për qënë bari, për qënë pastor dhe për kudesu për njerëzit, kam thënë në çdo sfit, në çdo situatë, unë do zgjedh të bekoj Zotin. Jo të jemi dhëruar me Perëndin dhe themse kur Zoti çfarë bën Perëndia. Por kur unë pa mamën time atyre e pash veten time përballë Perëndis. Tani më duhet të merr tani çfarë do cili do të ishte reagimi im? Do të qëndroja i dhëruar, do të ishja dorë nga shërbesa, por ajo që unë zgjodha thash, unë zgjedh ta bekoj Zotin dhe pse ky person i dashur nuk do të jetë më me mua. Dhe jam i kënaqur që më në fund, në mes se situate, unë kam bërë gjën e dur. Po, vjen mirë që ke kaluar këtë moment të vështirë. Çfarë të ka mësuar Zoti kohët e fundit, Marcel? Nëna, Zoti më ka mësuar disa gjëra. Suksesi nuk varet tek paraja që ti zotëron, apo tek diplomat që ti ke. Suksesi varet tek dorëzimi yt në Krishtin. Njerëzit që janë të dorëzuar në jetë në Krishtin plotësisht, suksesi tyre do të jetë i madh. Pra ky është përkufizimi yt për suksesin. Të dorëzohesh komplet jetën tënde tek Perëndia. Mund të flasim edhe për suksesin që ka bota, por ky lloj suksesi është vetëm për një çast, për shkak të pse fjala e Perëndis thot e pash të pabesin të lulëzonte, por pas e kërkova dhe nuk ishte më. Dhe ç'kuptim ka të fitosh gjithë pasurit e kësaj bote dhe në fund të mbasës shpirtin tënd. Sepse njerëzit e botës e matin suksesin nga paraja, biznesi që zotërojnë fama, populariteti, por në fund ata u mbasin përgjithsisht. Suksesi për ne krishterët është ti dorëzohesh Perëndis dhe të përdorësh nga Zoti si një vegël për të bekuar kombin tënd dhe njerëzit rreth tënd. Po, pastor Marceli, themi vit i ri, fillime të reja, themi në shqiptarët. Sa dakord je me këtë? Ne mund të kemi një fillim të ri në çdo moment që ne zgjedhim të themi po Perëndis jetën tonë. Fillimi i ri nuk vjen vetëm me fillimin e një viti të ri, po fillimi i ri vjen çdo ditë që ne mund t'i themi po Perëndis dhe të dorëzojmë plotësisht atij. Lutja ime për kombin e Shqipërisë që do të kthej fytyrën nga Perëndia dhe Zoti ka për ta shëruar këtë vend. Dhe vargu që duam ndajmë me gjithë shqiptarët është tek 2 kronikave 7:14 thotë, nëse populli im Shqipëria përulet, lutet, kërkon fytyrën time dhe kthehet prapa nga rrugët e këqija, unë ta dëgjoj nga qielli, do t'i fal mëkatin, do ta shëroj vendin. Unë besoj në zemrën time që Perëndia dëshiron ta shëroj këtë vend, të shëroj familjet, të shëroj qeverinë, të shëroj kishat, të shëroj pastorët, të shëroj fëmijët e tij, në çdo lloj aspekti të jetës së tyre. Por ka diçka që në të bëjmë, të përulemi të ka i më gjizemër. Po, e në këta atmosferë shpresë dhe urimi, le të dëgjojmë nga ti Marcel dhe një tjetër këngë. Gjithçka është këmë qenë, atje brënda, në zemën të ndë. Njërzit festojnë me kë, djemë pache dhe gëzirë, por ti e ka shumë la mundësirë. Në qëllë dë gjojë kë Se mra jo të në fyë e qam Shpresa është këtu Thjem ngri e kokën la Dasuria e li Që të të gjellë ty Në natëm
distancë, që prinë si pa që shkon nga një grasht të kodre kalvari, ku dhimbja është e thellë, dashuria shkur më thellë. Ndikun atëm në të thellë, në qellë dhe gjojë kë, zemra jo të thyrë qa, shpresa është këtu, thjellë ngrije kokën lartë, dashuria erdi që të dëmë gjellë ty, në natën apo ndoqim këngën Dikur natën më të qetë, kënduar nga Pastor Marcel, na ka ardhur këtë mbrëmje në këtë atmosferë të bukur të në prag të ndrimit të viteve. Cila është dëshira jote për 2020-ën? Dëshira ime për 2020-ën në lart që sa më shumë shpirtra të fitojnë për Jezusin. Unë do fjala e Perëndisë thotë që ka gëzim të madh mes angjëve kur një mëkatar pendohet. Unë doja që Zoti të të pendim në këtë komp dhe doja që të shikoja shumë njerëz të vinë tek Jezusi. Nuk ka gëzim më të madh. Njerëzit cilësojnë si një gëzim blerja në një shtëpi, një makine, hapja në një biznesi, por këto janë gjëra materiale të përkohshme dhe nuk ka gëzim më të madh të shohësh njerëz që e japin jetën Krishtit. Kjo është dëshira ime më e madhe. Edhe unë uroj që dëshirat e tjera, gjitha dëshirat e tua të realizohen. Cili është urimi yt për gjithë shqiptarët si pastor? Por si djali i ri? Urimi im për gjithë shqiptarët është nga libri i dytë i mbretërve të Biblës dhe kështu thot Zoti që familje tuaj do të jenë të mbara, financa tuaj do të jenë të mbara, shtëpia tuaj do të jenë të mbara, çdo gjë që ju zëni me dorë dhe prekni do të jetë e bekuar. Marcel, unë dua të të falenderoj. Në fakt, unë uroj më të mirën për ty. Familjen tënde ta kesh mbushur plot, mos e ndjesh kur vetmin, dhe uroj që 2020-a të sjellë çdo realizim të dëshirave të zemrës tënde. Faleminderit, Anela, ishte kënaqësi për mua. Të falenderoj. Ju qëndroni me ne, mos u largoni, do të jemi pas pak me një pjesë të stafit të Media 7.